Laboratorët i kanë vendet të preferuara. Aq më tepër në këtë kohë pandemie, kur janë duke u kryer shumë kërkime rreth COVID-19. Diçka të ngjashme po bën në Universitetin e Harvardit edhe shqiptarja Detina Zalli, e cila është profesoresh për gjenetik në Oxford, një tjetër institucion kulmor i dijes në Britani të Madhe. 34-vjeçarja tregon për gjeti të reja lidur me një ilaq antiviral për të cilin thot se mund të shërbej si kur për të infektuarit. Një ilaq i quajtur Ivermectin, që është aprovuar nga FDA për të trajtuar parazitet jo për COVID-19 ende, ndalon riprodhimin e SARS-CoV-2 në vitro. Provat e ilaqit tek njerëzit do të fillojnë pas një ose dy muajsh. Detina nuk është vetmja shqiptare që po bën hulumtime rreth COVID-19. Ngjashëm është duke vepruar edhe motra e saj binjake, Argita, e cila ligjëron në një tjetër universitet të Britanisë. Fokusi i saj është informimi në fushën e imunologjisë, qarshi pandemisë, ndërsa tregon se çfarë duhet përdorur në kushte shtëpiake nëse ka simptoma. Shëndeti i mjekësisë në Angli dhe vendet e tjera sugjeron të gjithë njerëzit të përdorin paracetamol derisa të jemi të sigurt që ibuprofena nuk ka efekt. Argita thot që në rast pandemie duhet kushtuar kujdes higjienës, pasi virusi është gjithandej. Rron 72 orë në plastik, 24 orë në karton dhe 72 orë në sipërfaqe të ngurta. Meqense rrobat përfaqësojnë një sipërfaqe të butë, nuk mendohet se qëndrojnë më shumë se sa disa orë. Ajo thot se virusi ri edhe në ajër 3 orë për shkak të shtitjes dhe spërkalave, por mundësia për infektim si pasaj në këtë variant është e vogël. Por çfarë thot profesoresha Oxfordit për atë se sa mund të zgjas pandemia COVID-19? Mund të përhapet dhe në temperaturat e larta, kjo do të thot që virusi do të jetë aktiv dhe në verë, temperaturat e larta nuk e vrasin virusin. Dy motrat Zalli thonë se ende nuk dihet se me çfarë pasojash mund të përballen personat e shëruar nga COVID-19 dhe sa mund të ju zgjas atyre imuniteti qarshi virusit korona.